intime, ledo të gjesh për mbushjen e malit tënd më të thellë. Bota ime është plot me gjëra të bukura. Ato duhet të jenë shenja drejt meje, kujtesa që unë jam gjithnjë i pranishëm. Toka dëshmon fuqin time krijuese, për të gjithë ata që kanë sy dhe shojnë, për të gjithë ata që kanë vesh dhe dëgjojnë. Kur akoma nuk më kërkoje me gjithë zemër, në thelb ishe në errësirë. Por unë kam marrë vendimin të lë dritën time të shndërrisë mbi ty, që të mund të jesh dritë për të tjerët. Por kjo nuk është diçka me të cilën të mburesh apo të jesh krenar. Ti duhet të pasurosh vetëm lavdin time, sepse unë jam Zotit.